Inġi publikon momentin kur xkon tek mjeku, habit me dukjen. Angelushe Salihu postimet për ndjekësit që ko nuk i ndol as njëher. Ajo, duke qenë të jetë aktive, hirën e fundit, ka publikuar një moment edhe nga dentisti. Grimi i bukur i këngëtores në fjol nuk i mungon edhe tek mjeku, vetëm që të duket zunj në çdo ku. Me këtë, Inxhi e dëshmon që nuk ka asnjë lloj frike, pasi ka gjetur ku edhe për storje në Instagram. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.